Zoti President, keni një mesazh jo për politikën, për qytetarët që do shkojnë në këto zgjedhje? Shiko, kam qenë një dilemë. Mund t'japësh dhe për politikën. Kam qenë në një dilemë realisht të madhe, nëse duhet shkojsha në këto zgjedhje apo jo. Pse? Sepse përgjithsisht nuk më thuhet asgjë nga këto përplasjet publike, absolutisht. Por jam marrë vetë me politikë, jam qytetar, nuk kam mungu në asnjë palë zgjedhje. Kam dhënë mesazhe kur kam qenë president që njerëzit duhet dalin në zgjedhje. Dhe s'mund ta bëj këtë gabim që sot të mos shkoj. Sigurisht do shkoj. Mënyra se si votohet pastaj, por ka variante të ndryshme si votohet. Por që unë të shkoj. Dhe padyshim që i them bashkëqytetarëve të mi, atyre që e marrin këtë mesazh. Duhet shkojnë në zgjedhje. Sepse po të mos shkosh në zgjedhje, të jeni të sigurt që i bën më shumë nder atyre që kanë mbretëruar në këtë vend. Sepse sa më i koncentruar të jetë efekti i pjesëmarrjes, aq më e madhe është mundësia që në këto votime pastaj të kenë votu vetëm ata që janë pjesa besnike e kryetarëve të partive. Pra duhet hap. Pastaj mundësitë janë, mënyra e votimit është e çdo njeriu individi që madje që më kujton se si ka interferu politika në një moment saktum, duke falsifiku mediatikisht votën e presidentit në vitin 2011. Apo jo? E kujtoj. Sepse sot unë po e ripërsëris, kur unë votoj bardh, pse votova bardh? Pata votu bardh sepse duke qenë kryetar shteti, ti do të jesh, ke dëshirë të jesh në perfekcion, me veten. Shikoni, jam kryetar shtetit, dhe unë si takoj as këtij as atij, edhe bardh, marr pjesë në votim edhe bardh. Dhe kur vota e presidentit pastaj shkon dhe kanalizohet si man interesit politik, imagjino se ç'a ndodh me institucionin e zgjedhjeve. Me kryetarin e shtetit. Sigurisht. Faleminderit, e ditë sigurt që nuk do të jetë hera funit. Këtë se dim. Patashim Jo sigurt këtë se dim. Qofse na merr Zoti jetën. Pikërisht, pikërisht. Po ne urojmë që të jemi. Në gjallë, po do të kemi biseda. Po ne bisedat tona do i vazhdojmë. Do t'i vazhdojmë se jemi këtu buz bulevardit, po vetëm për bulevardin s'folim sonte. Çat folish përpara, unë tash duam 10 orë bisedë, do ta bëjmë serial. Për më tepër që unë kam një titull special. Unë jam Horri Bulevardit. Ti je Horri Bulevardit.